Do që mdhe zotin Damian Gjiknuri, cili bëri prezentimin e disa kandidaturave të bashkive, rikujtojmë që tani do të ndjekim dhe zonjën Belinda Balluku. Mirë mbrëma gjithve. Kam kënaqësinë që të komunikoj me publikun për sa i përket kandidaturave të qarkut Dibërës. Duke nisur nga bashkia më e madhe, ajo e Dibërës, sigurisht kemi konfirmuar sot në asamblenë e bashkisë të Dibërës kandidaturën e Raim Spahiut, i cili është zgjedhur kryetar i bashkisë të Dibërës në 6 marsin e vitit kaluar, duke pasur kështu mundësinë e një prove se si do të menaxhonte një bashki të vështirë për të drejtën, një territor shumë të madh, ku ka ndodhur shumë zhvillime, si në turizëm, si në mbulësi, dhe mbështetja që Rahimi merë edhe nga Partia Socialiste, por edhe nga qytetarët e Dibërës, është e rëndësishme, ndaj kemi vendosur që Rahimi të rikandidoj në zgjedhjet e 14 majit, me shpresën që do të ketë të njëjtin rezultat ashtu siç fitoi vitin e kaluar, dhe nga ana tjetër kam mbështetjen e të gjithë socialistëve, por edhe të qytetarëve. Nga ana tjetër kemi zgjedhur një listë të spikatur për Këshillin Bashkiak me figura të cilët kontribuojnë çdo ditë në jetën e asaj bashkie, dhe besojmë që do të jetë një listë fituese që do të qëndrojë në krah kryetarit për gjitha punët e mira që kanë në të ardhme. Në bashkinë e Matit rikonfirmojmë Agron Malaj në bas një kohë të gjatë në kryet kësaj bashkie, por ku ka bërë ndryshimin e madh me gjitha projektet dhe gjitha iniciativat që janë marrë në bashkinë e Matit, gëzonin mbështetje shumë të madhe, gjë që është vërtetuar edhe nga sondazhet që kemi bërë, por edhe nga takimet me qytetarët, kështu që Agroni do të jetë kandidati për bashkinë e Matit, ka gjithë mbështetjen e Partisë Socialiste dhe sigurisht edhe miratimin nga kryesia. Gjithashtu lista që kemi zgjedhur për këshilltarë është sërish një listë me emra të spikatur dhe emra që do të ndihmojnë në ecurinë e punëve të kësaj bashkie në të ardhmen. Për sa i përket bashkisë Klos, fillimisht dua të falenderoj Ilmi Hoxhën, kryetarin e aktual të bashkisë së Klosit, i cili do t'i lej stafetën e kandidimit zonjës Valbona Kola, një doktoreshe nderuar e cila ka mbështetje në Partinë Socialiste, një aktiviste prej kohësh. Gjithashtu ajo gëzon mbështetje në të gjithë komunitetin e Klosit dhe ne besojmë që me këtë kandidim të ri do t'i japim një frymë të re bashkisë në Klos, duke pasur parasysh të gjitha planet zhvillimore që aty kanë, dhe sidomos ngritjen e strukturave turistike dhe ato bujqësore. Përsa i përket bashkisë Bulqis, në bashkinë Bulqis kemi vendosur që të sjellim një risi dhe kandidojmë kryetaren e Partisë Socialiste, zonjën Festime Mjeshtri, e cila kontribon prej vitesh në parti, gëzon mbështetje, sigurisht do të jetë sfiduese përsa i përket edhe mentalitetit të zonës, që sot të kemi një zonjë që kandidon, por unë jam e sigur që Festa, me mbështetjen e të gjithë ne, do të arrijë një rezultat ashtu siç Bulqiza e meriton, për të vazhduar punët e mira që janë bërë aty dhe sigurisht për të sjellë një frymë të re në të gjitha zhvillimet që duhet ndodhin në bashki. Shumë faleminderit.